Fenomeni shkodran Luiz Eli ka marrë vëmendjen e të gjithëve me videon që ka publikuar në profilin e tij Instagram para pak. Ai ka emocionuar të gjithë ndjekësit e tij me momentin që ka ndarë me ta përmes një videoje. Luizi ka dalë xhiro në këmbë me bebushen e tij të adhurueshme Luna Mari dhe rastësisht kanë kaluar në qendër të kryeqytetit atje ku po organizohej edhe festivali i 12 i filmit. Shkodrani i zemrës shfaqet duke mbajtur vogëlushen e tij të bukur në krah, e cila mban në duar disa lodra dhe teksa shikon vërdall me atë shikimin e saj gjithë kuriozitet këdo që kalon pranë tyre. Fenomeni shkodran shprehet se për të është hera e 12 që ndodhet në festivalin e filmit, ndërkohë që për bebushen e tij është hera e parë. Më pas Luizi vazhdon me informacionet lidhur me këtë festival që është organizuar në Tiranë. Të gjithë mbështetësit dhe dashamirësit e tij kanë reaguar menjëherë por sa e kanë parë videon e publikuar nga ai dhe kanë vërshuar me qindra mijëra komente dhe mesazhe kundrejt Luizit dhe vogëlushes së tij që duket se u ka rrëmbyer zemrën me atë ëmbëlsinë dhe dashurinë e madhe që përcjell. Ata kanë kaluar shkurtimisht pranë vendit ku po mbahej festivali, por mjaftueshëm për të ndarë një moment të ngrohtë dhe plot ndjenja. Luna shfaqet për herë të parë në një aktivitet të tillë artistik, ndërsa Luizi, i cili ka marrë pjesë në shumë evente më parë, e ka përjetuar këtë ndalesë ndryshe, pikërisht për shkak të pranisë së vajzës së tij. Videoja po shpërndahet kudo nëpër rrjet dhe po komentohet jashtëzakonisht shumë. Pamjet e tyre kanë prekur shumë shqiptar, të cilët kanë komentuar me dashuri dhe admirim për këtë moment kaq të veçantë që fenomeni shkodran ka ndarë me ta. Këto janë kujtime shumë të bukura që bebushja e tij Luna Mari do të ketë kur të rritet. Luizi vijon të tregojë se sa baba i përkushtuar që është dhe se sa shumë e adhuron kohën që kalon me angjëllin e tij të vogël që me siguri e ndjen pafund dashurinë që babi i saj i dhuron dhe i përcjell. Me siguri edhe ajo do t'i ketë kujtime shumë të bukura dhe teje të veçanta.